Me klubin e ka mbyllur dhe tani është rradha e kombëtares. Sava Thaka gjendet në Shqipëri pas një sezoni të parë të paharruar në Poloni, ku gjeti volejbollin e nivelit botëror si dhe një miqësi të pamenduar. Fillimisht 25 vjeçaria shtat lart 1.94 metra, tregon se çfarë do të thotë për të aktivizimin në ligën polake ndër më të fortat në Europë. Në fillim për mua ishte fat të merja pjesë nga Shqipëria, nga niveli i Shqipërisë, ne tani e dim shumë mirë këtu që nuk është volejbolli profesionist. Ndërkohë që në Poloni Superliga ishte një ndër kampionatet më të forta në botë. Sezonin parë mbaroi shumë e kënaqur. Në fakt thonë që sezoni parë gjithmonë është i vështirë, por unë jam ndier shumë e kënaqur, shumë e mirë pritur. Për te volejbollit në skuadrën e Ostrovjecit, Sava ka gjetur një shoqe të ngushtë. Ajo është volejbollistja serbe Aleksandra Jočić, e quajtur shkurt Anja. Sava dhe Anja nuk rreshtin së postuari foto në rrjetet sociale. Ajo goca na ka ardhur në fakt në fazën e dytë të kampionatit dhe fati im që unë duhet të jetoja me atë në fillim, pak duke pak e çuditshme, Shqipëri me Serbi të jetonim së bashku, ne kishim një moshë në fakt vetëm 3 ditë diferencë. Dhe ishim si motra edhe gjithmonë thoshnim binjake, pasi ne ishim gjithkohon bashkë, unë, Sava, ajo Sanja, madje dhe emrat nga troni, dhe shumë gocë mrekullueshme. Gjithsesi në Tiranë, Sava është me tjetër objektiv. Kombëtarja e Shqipërisë merr pjesë në Ligën e Evropës, ku do të ndeshet në grup me Austrinë, Bielorusinë dhe Finlandën. Këtë vit pretendojmë që ta kalojmë grupin, dhe pse jo, pasi mundësit tona janë më të mëdha, nuk ashtu përveç me që ka marrë një tjetër eksperiencë nga jashtë, nga është edhe Erbi Rabici që ka qenë në A2-shin e Italisë, edhe ajo është përmirësuar jashtë mase shumë. Dhe shumë goca të tjera, prurje nga jashtë dhe dihet që viti nga viti në vit çdo kush përmirësohet dhe ne do mundohemi të bëjmë më të mirë.